me operacione me dosjet në që kanë, edhe me dosjet që kanë në dorë, nëse ka diçka konkrete. Radhën, nëse do flasim për metamorfozën, ka një metamorfoza 4, që se janë 4 procedime, po. Okej. Okay. Operacioni i fundit ishte operacioni 3 i metamorfoza 3. Dhe çfarë mund dalin me bandat e dursë, dhe disa ngjarje që ishin ndodhur atje, por edhe me Lezhë, ne kemi ende qytete që nuk janë prekur. Që janë? Shkodra, Shelbasani, Fieri, Vlora. Dhe Vlora. Dhe këto ka metamorfoza 4. Po sigurisht sepse janë akoma në proces zbardhje përpunimi, të dhënat e tjera okay. të enkrozë të chatit dhe Skype, por mbas këtyre radhën e kanë politika. Nuk duhet harrojmë që në SPAK nuk ka vetëm hetim për krime, po ka hetim edhe për politikan, të përfshirë në afera korruptive, për politikan që kanë bërë pastrim parash, për politikan që kanë fshehur pasuri dhe për politikan që kanë bërë nëpërmjet lobingjeve kanë fituar edhe zgjedhje. Kështu që ka ende për të bërë. Pritej që maji, domethënë, të ishte një konkluzion për disa procese të cilat ishin nisur dhe kishin kaluar çdo limit kohor, afate. Që është? Që për çfarë? Kishin kaluar 3 vite e gjysmë, por që flisnim për operacionin e fundit që priteshin, por do të shikojmë që në ditët që vijojnë ne do të shikojmë edhe punonjës policie të cilët nuk do të shpëtojnë. Shpresoj që mos i kenë marrë masa. Por masa çfarë ti larguar nga vendi apo të kenë të hiqur telefonat? Pjesa më e madhe e tyre ka pas telefonat të inkriptuar dhe sekuestrimi i telefonave vetëm 2 ditë më parë ka qenë një sinjal për ta, kështu që Erla ka pas okay. ka pasur ka qenë, është një se këtë nuk është thënë asnjëherë. Çfarë? Gjatë viteve 2017-2018 kishte Qeveria teknike. Ata ja, kishte atashe të sigurisë apo atashe të mbrojtjes vendeve partnere, s'po specifikoj emrat, që kur takoheshin me politikan, ju sugjeronin që mos ta përdornin telefonin. As telefonin e thjesht? Po jo, atë të kriptuar. Kur ja shikonin, është mirë që këtë mos përdore. Dhe shpesh politikanët me cilët ata takoheshin, jo, ju jepni një këshill miqësor, një mik që të do të mirën, mos e përdor këtë telefonin. Dhe shpesh herë ata kanë, si them, një shmangur bisedave. Me këtë praktikisht the që dhe politikanët tanë e përdorin këtë telefon. E kanë përdorur, por shumë janë shpëtuar nga këto miqtë e tyre ndërkombëtar. Më le të them një gjë për të dhënë rëndësi asaj që sot SPAK-u po bën. Fakti që sot amerikanët, aleati më i madh në financimin dhe mbrojtjen e këtij institucioni të ri të drejtësisë të ngritur, ka caktuar në SPAK oficer të FBI-së dhe DEA-s, tregon për rrezikshmërinë e lartë që kanë këto grupe. Por jo vetëm, po edhe njerëz që vishen me mantelin e pushtetit. Mos harrojmë që marrëveshjet që ka SPAK me FBI, me Britaninë e Madhe, tregojnë prapë rëndësinë e punës që po ndodh sot në SPAK, po edhe të atyre se çfarë do të gatuhet në zyrat e SPAK-ut. Çfarë do të dalë? Vizitat e fundit të disa për njerëzve më të fuqishëm të shtetit amerikan, mesazhet që janë dhënë. Ne do të shohim me kohë, është shumë e rëndësishme se sot Altin Dumani e tha që jemi në pritje të shtimit me dy prokurorë. Të cilët pritet të kalojnë në proces verifikimi dhe akoma ka etje a institucion për persona për krapunë, për sigurisht për krapunë për të marrë për të ndarë punën. Edhe do të shtoja vetëm se do të ka ndërndarje se ndodhi një diçka sot të veçantë brenda komisionit ku pyetjet më miqësore për Dumanin erdhën vinin nga ambasadat. Që çonin deputetëve dhe deputetët pyesnin Altin Dumanin me pyetjet. Ambasadat huaja që mbështesin reformën e drejtësisë në vendin tonë dërgonin pyetje përmes njerëzve të tyre që ata të bënin pyetje miqësore si në voleboll. Ngritje topi, zhytje dhe deklarata këta janë gjërat verifikuar, nuk po them fantazi. Ja ka burë entuziazëm dhe ambasadat këtu tani. Dhe sigurisht ata janë ambasadat dhe amerikanët janë të interesuar që ne shumë shpejt do jemi në proces zgjedhor. Kështu që do të shikojmë kush do të jetë a do t'jenë konsekuente ata në dhënien e informacioneve ose në mbështetjen që do t'i japin SPAK-ut për të luftuar krimin e zgjedhor, sepse ka një strategji. U pranua nga Altin Dumani. Okej, Dardan, ti ke ndonjë pritshmëri nga SPAK-u? Unë kam shpresa, nuk kam ndoshta pritshmëri. Më thënë, kjo që u tha tani që ambasadat të dërgojnë këshu, më thënë, jemi aq të dëshpëruar në dështimin e shtetit tonë, sa që shpresën e kemi tek pyetjet që bëjnë ambasadat tek ligjvëndësit tanë edhe
më thënë është një gjendje shumë, ka një shprehje franceze thon ka prek fundit tani po kërkon naftë. Ne po mduhet sikur po gërmojmë tani po vazhdojmë të gjejmë naftën, domethënë jemi. Kështu që më vjen keq që dëgjoj këtë gjë, po unë dëgjova thjesht një koment se unë nuk u komentua fare ajo që tha, që kërkoi zoti Dumani për faktin që prokurorët e Spagut të mund të shërbeni një mandat të dytë, që mua më duk një... Ti zgjatët mandati, pa? Nuk më duk shumë e sakt, sepse ligjërisht dhe nga ana, po themi, një nga mekanizmat që është për të garantuar pavarësinë e një institucioni, është pikërisht çështja e mandatit. Gjyqtarët prisin gjykatat e larta, kushtetuese ose të tjerën, mund të bëjnë vetëm një mandat në mënyrë që ata të mos kenë nevojë që t'i pëlqejnë të t'ja bëjnë qefin dikujt në mënyrë që të rizgjidhen. Pra, një nga, se më thënë, është elementi pavarësisë së prokurorit ose së gjyqtarit. Dhe s'u duket drejt kjo si lloj, kjo kërkesë. Nuk, më thënë, nuk më duk pak e çuditshme. Ndoshta nuk do thoje e drejt, po arsyetimi që mbi cilin e bazonte zoti Dumani këtë gjë që thoshte që një prokuror duhet ta çojë deri në fund çështjen. Po pse na duket çuditshme po Dvorani që ndroi në postin e kryetarit të gjykatës? Dhe ishte normale. Dvorani bën dy mandate dhe nuk ndrua. Është totalisht normale. Në sistemin italian të drejtësisë, një prokuror antimafias, pas 10 vitesh punë në një prokurori të caktuar, mund të bëhet gjykatës edhe për 10 vite të tjera. Pra e kanë pa diskutim. Jo të dalin nga sistemi thotë Dardani, ëh, por jo të dalin nga sistemi, jo të qëndrojë përsëri siç e kërkoi që të zgjatë mandatin në SPAK. Sepse ai tha ne nuk kemi problem, tha ne mbarojmë mandatin këtu, ne e morëm diku tjetër. Por tha ne duam aq shumë një dosje që e kemi hetuar kështu më sa që është mirë që ne ta çojmë deri në fund të dosje. Jo se nuk e çon dot dikush tjetër, tha. Por duhet ta çojmë ne. Mund duk një arsyetim shumë i dobët si nga ana ligjore, sepse edhe pavarësia është elementi pavarësisë, si edhe nga ana e logjikës, domethënë ti duhet të jesh prokuror, nëse je prokuror duhet të jesh i paanshëm. Nëse duhet të hetosh faktat ashtu siç janë, nuk mundesh të kesh ti atashim emocional. Jo më kot ajo figura e drejtësisë është një drejtësi e cila e ka sytë e verbër, sepse duhet të jetë asnjëancë, duhet të jetë jo emocionale. Nuk mundesh do tani thotë një prokuror e doaj shumë çështën saqë do ta çojë deri në fund. Pse duhet ta do? Po shumë mandati i gjykatës së posaçme është deri në fund. Pra, po është një garanci pavarësie, gjyqtarët e gjykatës supreme amerikane i rrin aty derisa vdesin. Edhe kur janë të rrjedhur, edhe kur e posaçme e ka mandatin deri në përfundim. Pra, por nëse ti e ke kufizuar mandatin, nuk mundet do të thuash për ekonomi, nuk mundet që një dosje që e ka hetuar një prokuror 5 vite, 6 vite, ta lë, bëj fasë e mbaron mandatin, se ta marrë që s'e ka fare ide, ndoshta marrë me procesin e tij. Që sa duhen është prokurore, kaq shumë e vështirë që ka pranuar. Jo, sigurisht që prokurorët aty që zgjidhen kalojnë një lloj kualifikimi, unë e kuptoj që janë të aftë dhe janë profesionalisht zgjedhur. Por sa të njihet me aktet e dosjes, duke parë volumin e madh që kanë, do të ishte humbje kohe.